Erdh koha me shkatru Uvezin në FIFA 21. Para se me shkatru Uvezin FIFA 21, shoutouti për videon e sotshme është prej Neci GTB. Faleminderit shumë, loç komand që ki gjithë kohën dhe mundësin me komentu i para lojsh për blet. Faleminderit edhe për support, I love you all. Edhe ma pak se 100 suba i bojna 10.000 subscribers. Kështu që kush se ka subscribe, ne ta ban subscribe. Edhe nëse do që buzëqeshja juaj me u kon sa më e vizlueshme, shkoni te Matina Dental Clinic, që gjenden në rrugën Petar Maxhënkov te Doktor Sadria. Edhe nëse do që biznesi juaj me u reklamu te Hamza Maps TV, kontaktoni në Instagram te Hamza 205. Faleminderit për mirëkuptimin. E ju, Maps Family të nderuar. Paris Saint-Germain versus Atletico Madrid. Kush fiton mbetet e shihet në vazhdim. Okej, Maps Family, erdha qëtu ta marr joystickin edhe ajde. Finalista, e, a kështë çfarë ekipe long. Oh. Okej. Menova e kapa qatë top. Edhe pse moti s'kum lujt, se ju e dini, zakonisht Hamza nuk është i lojave, ama kur të lun, lun. E qëto e kapi pa lidhe, po? Aha! Shit! Te poshtë. Te poshtë! Vazhdon atë kush o ki doe. Oh, penalty! Oh, Atletico var drejtët shki. E po vetë që shtike. Qyre, qyre u vezi, qyre u vezi, qyre u. Oh. Ah, direkt e Kolmani! Hop, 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 hop! Me cënë shut? Oh, se tim se ti kena ndrejq. Edhe po. U vezi i pështoj që ti akcione që ti gulli, falë settingsave që mu kanë dallashit e joysticki. Se ti shkon settingsat normal që shlujune, do më thonë gol i 100% me garancë e kini. Po, ja, ndodhin. Ndodhin, apo loj ndodhin. Titulli i videos, u vezi burni me ile, ma hupi lojet. Settingsat e raqkës janë kon, settingsat e joystickit janë kon prishta. Abe, Ndryshe, jo të prishta. on, s'janë kon me që ato që luhet sa herë. Okej. Hec, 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 hec. Po shumë të mirë be, o ti kastravec. Me dy kom të majta njeri lujka. O! E, që kjo ke super shut, dhe çka ke super mbrojtje. Zuan me kajt atë ujë, më s'kajt, po. Kontra ata. Qyre golli. Lino, Samuelino. Samuelino! Oh! Samuelino! E shloj Samuelino! topin, o me hile i të burë, video. Se që ta i veç barazim ish mi konë, si shkon fitore, po hajt. Lino! Samuelino! A na ne, veç në gucu. Desire Doue. Ri Hakimi. Ashraf Hakimi, Ashraf Hakimi, Qyre Ashraf be, Hakimi. qyre be, qyre be. Ashraf Hakimi Vitinha. Qyre be, do, direkt në dur shkon Blokin topi. prime e vet. Çfar prime, çfar bakraqit, topi shkon direkt në dur, e vlla. Ha be, shut! Po, ej! Çfarë Offside. shuti, ja. Ajo, më duk se offside. Çfarë shuti. Çfar shuti, Dembele, vlla e ban atë shut. Bam. Down, ding, down. Është për lojtar ki. He, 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 s'ka nevojë mu lodh Donnarumma, veç. Mendes. A është i mirë mërë kjo lojtar? Po. Jo, Jo, kështu. mas i kje. Po ti, jo kështu. Shpejtësi pas ka sa dush. Qire be, qire be, qire be, qire be, Ka lojtar Allah mas. Ajde moment zim barazim! Mos ja fal dakikin! 87, kush o Nëse ki? mrejna barabart, Kush o ki? Ki kush o? se di. E? Nëse mrejna barabart, penalla. Direkta? Po. U kry, u kry çdo sen, u kry çdo sen, o blak, plas! Plas, o blak! Prime-in e vetë, një, më shumë. Dembele, po nëse s'po. Që ku shko? O blok Ah, e, u ti, a kjo jam blok e? Ah, Neves, Ruben Neves. A kjo blok e, Po, në marrë ajo po? Po. Ruben Neves, i pasaj. Amon, eke, eke. What? Eke topin! Slide, i shkon. tak shkon. O, se kopi. Ose kap, Lenormand! qere, qere, që kem plas. Që kem plas, më kanë shme kanë 2-1. Oh! Fort kapi! Fort sime! E kapi valla e mbrojti qëta. Qëta e mbrojti. E, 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 faul, faul, faul! Uj, oj, oj. Oj, oj! A pse ke ke nocët? Ha? S'janë këto e nasa për mishlu. Pse? Së është demo. Ja Malin, Bombardino Rafinha. Hajde, e, e, full shpejtësi. E, që kjo të më plas, ha? Nuk është të lujtë që është duhet. Samuel Lino! Offside, as kja? Lino, Lino, op, op, op. Ka dale, e, axhën. Çfarë upshi? Çfarë upshi? Çfarë mundësi e, ta kisha pasur që këtë mundësi s'ta kisha fal dakikin bë, oj. A po veç i shkoj zhak, me flejtë. Hajde. Oke, më thonë, u kry pjesa e parë, shkojna me pjesën e dytë, ku besoj që do e pjesa vendimtare edhe fitore për Random Ops TV. So, u rikthim aty me pjesën e dytë, ku Hamza Maps TV do të kallzon rezultat shumë më të mirë, edhe shumë më të fort, edhe o! Blaki prime-in e vetë, çka thamë une? Aksioni i parë këtu hi, golli i parë aty. Kujt të shkone? Ej, ej, De Paul. Hajde, hajde Hesnalt. Penalti a favor de... Në offside që kemë duket, ha? Pozicion jashtë lojë, hajde. Hajde, shkoj të po, hajde. Offside këja? What? Po, offside. Inshallah se jam të duk më thëmë unë dhe qëtu se unë jam qëtu se u vej si raskën tem, joystick-in tem e ka lënë pa bateri, Joystick-in tan. joystick-in që luun. Pa bateri, veç sa me hupu unë e lojën. I Griezmann, Griezmann. Dhe fuck. Fok, s'ke dhe shke për fok, shere ku të dha faullën, Allah. Rrët sa, mos njeri vazhdon me top lip faull aty. A, shko bu? Hajde! Po, po, pse Vallaj se i që... Vamos! Pa, pa, pa. Ti prek setting sa bëhet, o veç, hajde. Jo, valla. Vallaj, po. Valla, jo. Cappuccino assassino. Au. Au, që kjo të plas. Shi, shi, shi. Ta qëtu. Jo. Corner, Thank you. corner, corner, corner. Corner, tash e bet as corneri nuk e sa ti kështë lanë lojën kejt. Po. Si videon e kaluar, atë kujtohet? Që e bune me hile. Uho, Riquelme. Ua, po, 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 kështu të masë, kse, kse. Solos. E ke! O, zaglavitën lejtar. Lejtar të zaglavitën njëni me tjetrin. Pa, pum. Qa lososa kjo? Ajde mu! Ajde mu, nuk lo me fitu 90 minuta, jo! 90 minuta Ai ti me sigur? fitu, jo! Ai sigur? Po! 90 minuta me fitu e ti, jo! Se u myta të thonë. Kuelë me. Mo, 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 yes. Uuuu, De Këto, aj, Paul. ndroj, si shka ban, lojtar të kam këtë De lot, Paul. këtë lot. Qire be, qire be, qire be, lojtari be, qire be, lojtari be, qire be. Aha! Policia. Pasha, lojës nga rejnë lojtar të shok. Se më nga rejnë lojtar që duhet, atëherë ti barazim si shme kam, kishe hup. Dina. Pip, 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 pip. Shkoj në penalla. Po. Kjo më thamë dhe ekzekutimi i penaltive. Unë e shuta, po. Ah, fatkeqësime. Ah! Alvarez. Ane, ane. Osman Dembele. Ku na dhejqën, babla, ta kum qa. Osman Dembele. Ta kum qa na dhejqën. Osman Dembele. Osman Dembele. Osman Dembele. E, boy. Oh. Šta me fitoj? Šta me fitoj? Qire be, qire be kuj lun. Qire be kuj lun. Ufa. Ta kum këqi këlloni. Ta kam të qitë gol. Po pse be? Kevin De Bruyne. Oh, Kevin De Bruyne. Le, le, le. Le, le. Sa No way! E hupa lojën me ekzekutim të penaltive. Nuk e di pse në penalla e hupa lojën, s'ma dashti se 90 minutë edhe i thash, ti s'ki shans me fitu 90 minuta. Edhe e majta fjalën. A, në penalla ma qajti. Ok, më pëson më që ka që sa i përket kësaj video, shpresojmë që t'ju ketë pëlqyer që kjo video. Faleminderit që keni këtë video deri në fund edhe komentoni po në komente se çfarë video tjetër me bo unë e bashkë me Uvezin. Shihemi në videon tjetër. Peace out!